gëzoqil, galdotok, sërse Zoti po e gushullon popullin e vetë. Të dashur besimtar, mesazhi se këtë vit të dëshiroj të ju drejtoj me rastin e kështë lindjes dhe të vitit të ri, kushtëzohet prej ngjarjeve që ka ndodhur në Shqipëri, në veçanti prej tërmetit të mërshme që shkaktoi jo pak viktimat e la pas plage e bistësi për soqerin ton shqiptare. Me gjitha të, edhe pse ka zhbehur gëzimin e këtyre festave, nuk ka aqë fuqi sa ta vrasë shpresën ton. Le të mi këpresim nxitjen e Paulit apostull që të mos jemi të trishtuar si ata që nuk kanë shpresë. Si bashkësi katolike e Diocezës Shkodrë-Pult, jemi duke reflektuar gjatë të këtij vitit mbi rëndësinë që ka të jetuarit në Krishtin, të suqëruar nga slogani Paulin, që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë, atyre që janë në qiell, në tokë e në nën tokë. Të jetosh në Krishtin, do të thotë të keshë po ato ndjenja që ishë në Krishti Jezus. Do më thënë, marrëdhënie me birnore që na lidhë me hyunat, vlerësimi vetë si krijesa dhe si rjedhoje në marrëdhënie me të ngjashmit të tanë dhe me krejt krijimin. Të dashurë, të gjithë i shofim i gjestet e solidaritetit që poplu yn ka bërë gjatë të tërmetit të fundit e vazhdo të bëj, krahas solidaritetit që kemi marë prej shumë shteteve të tjera. Por një kokësistë të gjithë i shofim e të gjerat negative që po ndodhe në vendin tonë. Me gjitha të fort për vetë dijes se jemi në duar të Zotit që nuk në braktisë dhe të bindur për aftësi tona për të bërë mire, nuk mund të humbasim shpresën dhe duhet të bëjmë disa reflektime të rastit. Kush e di nëse katastrofa naturore që na ka goditur një muaj përpara nuk mund të shërbej si shkundje, me qëllim që Shqipëria jom t'i hapet një kohë ku interesi për të mire përbashket të bëhet të më i madhe se ai për të mire private. Ku strukturat që janë krijuar për mbrojtjen e jetës të funksionojnë në mënyrë efikase dhe ku formimi i punonjësve, i teknikeve dhe i vullnetarëve në rast të emergjencës të merre seriosisht. Kush e di nëse gjithë kjo rrëmuj shoqërore që jemi duke përjetuar në këtë moment nuk favorizon formimin dhe specializimin në artin e politikës të personave pa interesa personale, por me një dashuri të madhe për atë Dheun, të gatshme për të vënë në dëjdim e vendit. Kush e di, nëse largimin nga vendi i shumë të rinjëve dhe shumë familjeve, nuk është një rast për ata që shëndrojnë që të rishikojnë gjendja aktuale të vendit dhe ndërgjegjet t'i hapen një bashkëpunimi faktiv me qytetarëve dhe shtetit për të përmirësuar realitetin eksistues, duke ndarur këtë fluksë që shprehimisht është duke varfëruar tokën tonë prej atyre energjive të reja dhe jetësore për të cilat ajo ka nevoj, hyu mund të bëj një gjithë të tilë, por jo pa përgjigjere pozitive të bitë vetë. Qish prej momente të parë kur njëriu u shfaqë në tokë, si që në thotë të shkrimi shenjtë, hiu ja besoj njëriut dëtyrën e mbarështuese të saj. Një dëtyrë, për të cilës askush nuk mund të ndihet t'i lënë jashtë apo e përjashtuar, aqë më pak ne të kryshterë. Nuk eksiston as një kategori personash që nuk mund të japë kontributin e vetë, se cili përsa i takonë dhe si pas mundësive të veta mund të dëtuhet të ndihet bashkë për gjegjes në marrëvajtjen e vendit. Si fillim, duhet të ndryshohen të gjitha ato qëndrime që pengojnë shtetit që të bëj detyrën e vetë. Para së gjithash, inati ndaj institucioneve, pastaj mendësia mafiose e shitë blerje së favoreve, pasi një favor që më bëhet të mua, është një akt padetësie që bëhet dikuj tjetër. Me fjalë të tjera, është ajo që quhet korrupsioni. Për këtë arsye, i ftoj të gjithë
të krishterë që ta vlerësojnë këtë angazhim si një akt të vërtet të kulti kushtuar hyjt. Urimi im nuk është thjesht një urim në kuptim klasik të fjalës, por ai dëshiron të jetë edhe një nxitje e fortë drejtuar çdo personi vullnet të mirë, me qëllim që Krishtlindja të sjellë ndryshime të vërteta dhe thebesore. Përndryshe, do të ishte një rast i humbur, një gënjim që bëj vetës që të verbuar prej dritave dhe ngjyrave të festës, nuk do të jemi të aftë. Nuk do të jemi të aftë të shohim praninë e hyjut që na do, që do të mirën ton dhe na ftonë për të bërë të mirën. Jesu Krishti hyu me ne e bekoftë këtë tokë, i dhënë të asaj paqe qëtësi, i shëroftë të sëmurët tanë dhe zemrët e plagosur prej tragedisë, pas të mëshirë për të vdekurit, qoftë u dheqës i mendjave tona, zjarri që ndesë zemrët tona, veçanërisht i atyre të rinjëve që të pashpresë, po kërkojnë diku tjetër realizimin e tyre, në mënyrë që të dashuruar më shumë me vendin tonë, të qëndrojnë këtu me qëllim që Shqipëria jonë e bukur të rindërtohet me bashkëpunim dhe dashurinë e të gjithëve. Ju uroj për shumë vjetë Krishtlindje 2019 dhe gëzuar vitin e ri 2020 katolikëve, ortodoksëve, të krishterëve dhe të gjithë të njerëzve vullnet të mirë. Gëzuar për shumë vjetë. Faleminderit.